37 vjeçarja Jennifer Velasquez punonte në aeroport në Boston për 7 vjet dhe ja doli e vetme të siguroj një jetesë normale për 3 fëmijët e saj. Gruaja shpenzonte shumë kohë në punë dhe rroga e saj e bënte të ndihej mirë financiarisht. Sidoqoftë, situata e pandemisë detyroi shumë njerëz ta lënë punën. Dhe siç mund ta kuptoni, kjo situatë ndikoi edhe tek Jennifer. Nga shumë punëtor, vetëm disa arrinin ta mbanin vendin e punës, teksa të tjerët e humbisnin atë. Jennifer ishte shumë e sigurt se nuk do e humbiste vendin e saj të punës, pasi ajo kishte performancë ekselente dhe të gjithë kolegët e dinin për situatën e saj të vështirë, ku i duaj të rriste 3 fëmijë e vetme. Fatkeqësisht, kjo nuk mjaftoi dhe Jennifer e humbi vendin e saj të punës. Ky lajm e përkeqësoi vërtet shumë gjendjen e familjes së saj. Paratë që ajo kishte ruajtur gjatë kohës që punonte, do të mjaftonin për disa muaj, por ajo duhej të paguante qiranën e shtëpisë dhe shpenzimet që fëmijët do kishin në shkollë. Gruaja po përpiqej të ulte shpenzimet e familjes, duke u munduar të mos i lejoj fëmijët e saj ta kuptojnë se sa keq ishte situata. Ajo bëri maksimumin për t'ju mundësuar atyre çdo gjë që ju nevojitej. Një ditë, Jennifer mësoi më shumë për përfitimet nga shteti për njerëzit si ajo. Ajo do i merrte këto para nga shteti nëpërmjet bankës. Pasi mësoi këtë gjë, ajo u nis për në supermarket për të blerë ushqime për javën, por dhe atje, ajo u desh të përballej me një surprizë. Kur po paguante ushqimet, karta e Jennifer nuk po pranohej, sepse ajo s'kishte para mjaftueshëm në llogarinë e saj. Kjo ndoshta sepse parat nga shteti mund të mos kishin ardhur akoma, dhe ajo s'kishte mjaftueshëm nga paratë e saj për të paguar për ushqimet. Kjo e mërziti shumë gruan, e cila po mundohej vërtet shumë të bënte që fëmijët e saj mos ta ndjenin mungesën e asgjëje. Edhe njerëzit më të fortë kanë momente dobësie. Kur ajo po dilte nga supermarketi, u ul në trotuar dhe filloi të qante për shkak të gjithë problemeve që kishte. Nëse ajo që ndodhi më pas nuk do të ndodhte, ne mund të mos e dëgjonim historinë e kësaj gruaje kurrë. Në atë moment, oficeri i policisë Ben Bagiro, i cili sapo kishte mbaruar punën për atë ditë, po kalonte para supermarketit. Ai e pa gruan që po qante dhe ndaloi për një moment sepse e kuptoi se diçka nuk shkonte. Njerëzit kalonin dhe nuk e vinin në re gruan që po qante. Makinat iknin e vinin dhe askujt nuk i interesoi për gruan që po qante. Pasi oficeri i policisë pa gruan për pak kohë, ai e vuri re se gruaja nuk ishte e pastre dhe ndoshta po qante për shkak të ndonjë gjëje që i kishte ndodhur këto kohë. Ai s'mund ta lejonte këtë gjë dhe ju afrua gruas. "Përshëndetje, mund t'ju ndihmoj?" tha polici me një zë të qetë për të mos e friksuar gruan. Gruaja nuk u përgjigj në fillim, por polici e dinte se s'mund ta linte atë ashtu, prandaj foli prapë. Pas pak, gruaja i foli dhe i tregoi atij se çfarë i kishte ndodhur. Ajo i tha atij se puna e saj ishte e vetmja gjë që siguronte para për familjen, dhe prej pandemisë ajo se ka më atë punë. Gruaja i tha policit se erdhi në supermarket për të blerë ushqim, por sot fëmijët e saj nuk do munden të hajnë gjë për darkë. Jennifer po i tregonte gjithçka policit, teksa syt i kishte të mbushur me lotë. Është e sigurt se jo të gjithë do të bënin atë që ky oficer bëri më pas. Ai e besoi gruan dhe i tha saj të vinte me të. Ata u futën përsëri në supermarket dhe polici i tha të merrte çfarë i duhej për familjen e saj. Gruaja refuzoi, por polici insistoi dhe kështu gruaja nisi të merrte ushqimet që i duheshin. Polici tha se s'ka asnjë problem dhe se njerëzit duhet gjithmonë t'i ndihmojnë ata që kanë nevojë. Pasi Jennifer mori gjërat që i duheshin, oficeri i policisë vuri re se gjërat që ajo kishte marrë nuk mund të mjaftonin për një familje me 4 pjesëtar. Prandaj, ai e mbushi karrocën e gruas plot me ushqime. Më pas, ai pagoi për gjithçka. Ushqimet që gruaja bleu kushtuan plot $225. Por burri nuk hezitoi në asnjë moment për t'i paguar, duke thënë se ai zgjodhi të bëhet oficer policie për këtë arsye.
për të qenë në gjendje të ndihmoj njerëzit që kanë nevojë. Jennifer se besonte dot se një i huaj mund të ishte kaq zemërmirë. Polici foli me gruan dhe i tha se do të vinte ta vizitonte familjen e saj një ditë. Gruaja e lumtur u nis për në shtëpi dhe pse akoma nuk e besonte se çfarë kishte ndodhur. Kjo gjë është e kuptueshme, pasi në botën që jetojmë njerëzit si ky oficer policie janë vërtet të rrallë. Për ta falënderuar, një javë më vonë gruaja e ftoi policin për një darkë familjare në shtëpinë e saj. Dhe pse polici refuzoi për shkak të orarit të punës, ai shkoi ta vizitonte familjen pak më vonë. Pas pak kohësh, me qetësimin e situatës së pandemisë, Jennifer e rifitoi punën e saj. Kjo histori na tregon se në këtë botë ka akoma njerëz vërtet zemërmirë. Le të shpresojmë se çdo kush në vështirësi arrin të gjejë dikë që t'i ndihmojë ata pa hezituar. Nëse kjo histori e vërtet ju pëlqeu, ju lutem bëjni subscribe kanalit për të mos humbur asnjë video të re kur e postojmë. Faleminderit.